Çfarë kurdisi opozita, 5 orë drek, zbulohet takimi fshehtë i Sali Berishës dhe Ilir Metës, ja kush i shoqëron. President Ilir Meta dhe ish-kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, të cilët prej nisjes së reformës së drejtësisë janë lidhur ngushtërisht me njëri tjetrin, kanë drekuar ditën e sotme me bashk. Ata kanë qëndruar bashk për rreth 5 orë. Në krah të tyre shfaqen dhe besnikët Çim Peka dhe Berat Buzhala dhe Ilir Kulla. Me sa duket, kanë bërë planin për protestën finale të 2 qershorit.